Në Shkup është protestuar edhe sot në mbështetje të popullit të Palestinës, pas sulmeve të pandërprerë dhe shkatruese nga shteti Izraelit. Mjaft genocidit, ndal luftën, sanksione për Izraelin, ishin disa nga sloganet që dhjetra qytetarë dërguan porosi para qeverisë së Maqedonisë së Veriut. Aktivisti Zdrav Kosavevski deklaroi se protestojnë para qeverisë sepse qeveria e vendit udhëheq politika vazale. Prof në prevlata, se të ju izgazgjim e nashi o të revolt. Umblodhëm para qeverisë të tregojmë revoltën tonë, para të që qeveria jonë udhëheq politikë vazale, në vend politikës principiale. Udhëheqja e kësaj politike i siguron mbështetje qeverisë së Izraelit të kryej dhunë dhe Palestinës. Lufta në Palestinë patjetër të ndalet. Edhe një tjetër protestues kërkon që më njëherë të ndalen luftimet në Palestinë. Zakonisht do të prishnë apartheid do vërs. Protestoj që definitivisht të ndalet dhuna ndaj palestinezëve, jo vetëm që të ndalet lufta më njëherë, por të ndalen edhe gjenocidin ndaj popullit palestinez që vazhdon që 75 vjet. Komuniteti ndërkombëtar hesh ndaj gjenocidit që po bëhet në Gaza, thot një protestuese tjetër. Protestoj që definitivisht të ndalet dhuna ndaj palestinezëve, jo vetëm që të ndalet lufta më njëherë, por të ndalen edhe gjenocidin ndaj popullit palestinez që vazhdon që 75 vjet. Përndryshe, në mbështetje të popullit palestinez, protesta nga më të ndryshmet janë organizuar edhe në të gjithë botën, ndërsa protesta njëtë organizua edhe të premte në mbrëmje nga disa organizata jo qeveritare në Shkup.